Hetimet e FBI, DEA dhe tuesve të shumë shteteve perëndimore mbi pasuritë e klaneve mafioze që komandojnë 20 familjet kriminale, kanë mbushur ambientin me shpresë se arrestimet VIP do të fillojnë një ditë. Këto ditë, publikisht, tre armiqt më të rrezikshëm të Amerikës dhe demokracisë janë bashkuar në projektin Pranvera Arabe. Recep Tayyip Erdogan po e mbulon me jorgan këshillash për pushtet përjetshëm i Iranin prej Surrelit. Recepi ka shumë xhepa të fshehtë. Saliut e Ilirit u mëson si përdoret Jatagani, si zemrohen turmat e si pastaj qielli i Surrelit nuk është i kontrollueshëm nga amerikanët, që këmbgulin në kontroll pasurie për gjithë të akuzuarit, armiq tan ende kanë miq. Veshur me petkun e pushtetit të përjetshëm, shëtisin të lirë dhe vrasin çdo liri dhe të drejtë njerëzore. Kanë lidhur krushqime Rusinë, Turqinë, botën arabe, Kinën dhe gjithë kuzhinetat e mekanizmit të kushteve që kushtozojnë sklavërit dhe spak, sukseset dhe skandalet. Ne ende vazhdojmë me prallën e bukur se familjet e fuqishme Dumani, Xhafaj, Berisha, Xhaçka, Agaçi, Rama dhe Meta kanë mbetur në klas, pasi nuk e fshehin dot të shkuarën e tyre. Tre gjeneralët e mafjes thyen qafën nëse nuk fitojnë betejën me Amerikën, e ne sërmja jo vetëm në Amerikë. Pritet të vijë më 5 nëntor. Sakrificat e mafjes son, për si do të vënë punët për te oqeanit, kanë filluar të vizatohen të frikshme. Protestat do të ndezin projektorët në çdo cep të vendit. E nëse nuk u stakon relet ambasada amerikane, duke u treguar vendin, vëmendja e vonuar, zor gjejmendje për të bluar. Boja blu dhe e kuqe janë përzier bashkë e nuk ndahen. Sali Berisha, Edi Rama dhe Ilir Meta, për të mbajtur në jetë të djeshmen e tyre, u vrasin të sotmen dhe të nesërmen. Babloku i ka të gatshëm edhe nongratën që e krijoi vetë me dyllin e Charles McGonigal, edhe liken që e mori me vetë floririn e thesarit të shtetit, ditën që kërceu mbi tankun rus në malin me gropa për të vrarë ambasadorën Yuri Kim. To ngjarje i mbani mend, besoj, apo patronazhistët edhe kujtesën u kanë vjedhur. Pshehurazi patronazhistëve që këto ditë po punojnë në rrjetet sociale për të nxjerrë sa më shumë protestues në rrugë, gjoja për të rrëzuar Edi Ramën, shtrydhen i cepin e trurit. A ju ngjan edhe ju se tre armiqtë të Amerikës po vizatojnë figura të frikshme?